Edhe një herë nuk ti kuptova çfarë thënë. Zoti Berisha sot e quan veten si opozitarin si Navalnin dhe Zoti Rama si pas ti po kërkon të shfaros, pra qeveris pa opozit fare. Dhe Zoti Rama e cilson si Putin nga ana politike. Pse Zoti Berisha e shef veten si kur po sulmohet dhe kjo drejtësi po bëhet me regjin nga ana e qeveris? Por nuk, dhjot e themu, një pand euro mund të thot që dojsh, një në akuz. Okay. Ne po flasin për të vërtetën, në që thot i akuzuar. Akuzuar është ufrat. Se e ja lehon ligji. Tani si është e vërteta? Unë na i ka thënë Blinkeni që SPAC-u drejtohet nga politika amerikane, ka marrë funde nga ekspertiza amerikane. Një kjo. Nuk mi pranonit mua kur para 3 ditësh e tha ambasadori amerikan SPAC-u drejtohet nga ne. A e ke dëgjuar? Po. Se ke dëgjuar? Po. Pse e zgjasni kot? Si do gënjej ambasadori dhe politika? Stop, një minutë. Pse si do gënjej politika amerikane? Pastaj ikni në SPAC shikojni. Atje janë ekspertët gjithë. SPAC ikni. Janë ekspertë amerikanë të. Si ka mundësi në fakt që ish kryeministri një vendi thotë që SPAC-u sot është një organizatë kriminale dhe e dyta, po sot ka bërë një krahasim duke e krahasuar si dy pika uji, tha Zoti Berisha, me sigurimin e shtetit. Punë e ti duhet zonjë, krahasimi, po? Thot, logika e lartë, e nivellit të Oxfordit, nuk është arsyetim. Gjuat, krahasimi zonjë nuk është arsyetim, arsyetimi do të ishte me fakte.